jam këtu lart, as nuk e shpreh dot se sa më kënaqet shpirti kur shoh se sa shumë jemi këtu, çdo ditë. Nesër është fundjavë, kështu që duhet të mblidhemi të gjithë, t'i tregojmë Ramës se çfarë duam. Nesër më shumë! Nesër më shumë! Nesër më shumë! Nesër më shumë! Tani do flasë një patriot. Përshëndetje, o protesta më e bukur në botë, që e ka tremb këtë këtu dhe qeveritarët e vet kanë gjithë këto ditë pa gjumë. Sot këtu jemi për Shqipërinë. Jemi këtu për gjithë këto gjëra të këqija që po na bëhen. Një qeveri që nuk dëgjon qytetarët nuk është qeveri e popullit. Një qeveri që vjedh nuk është për popullin. Dua t'u drejtohem edhe atyre që nuk janë këtu mes nesh. Analistë, artistë, gazetarë, çfarëdo qofshin ato. Nëse keni pak gjak shqiptari, hajdeni këtu. Dhe nëse keni shkelur në një dërrasë të kalbur, hajdeni këtu dhe mos u fundosni bashkë me ato dërrasa të kalbura siç do fundoset ky që është këtu. Një thirrje këtij Edi Ramës, Ministrisë Brendshme dhe Policisë Shtetit, para se të dhunojë këto që jemi këtu, le të merret me ato shefa komisariatesh, përgjegjës lagjesh që i grijnë nga lekët dhe e kanë bërë këtë pushtet vetëm biznes. Nuk ka policë dhe shefa zonash që mos marrin lekë nga ato që po dëmtojnë shoqërinë shqiptare. Nuk mund të marrësh dot lekë nga një person që shet drogë se vret fëmijën tënd. Nuk mund të marrësh dot lekë nga lokalet që të bëhen lloto. Nuk mund të marrësh dot lekë nga prostitucioni, sepse je i marrë fund. Shqipëria e shqiptarëve, vdekje tradhtarëve! Vdekje tradhtarëve! E shqiptarëve! Shqipëria e shqiptarëve! Shqipëria e shqiptarëve! Përshëndetje diasporë e mrekullueshme. Do t'ju mbroj në të gjitha anët, kudo që jeni nëpër botë. Përshëndetje diasporë e Shikojeni që shqiptarët kanë qenë brez pas brezi një komunitet dhe një patriotizëm shumë i fuqishëm. Sot përcaktoj që diaspora kudo që është anembanë vendit ose në shtete të ndryshme të botës, ajo do të përfaqësojë që Shqipëria të jetë një Shqipëri e bukur dhe e mrekullueshme dhe jo një Shqipëri e korrupsionit. Me datën 23 korrik, duhet të vijë diaspora këtu dhe ta përcaktojë që kjo qeveri të iki sa më parë, kjo qeveri korrupt të iki sa më parë. Ju përshëndes dhe njëkohësisht edhe këtë popull të mrekullueshëm shqiptar, të cilët e vlerësojnë patriotizmin e madh të shqiptarëve dhe njëkohësisht me mijëra kilometra bëjnë këtu për të ardhur dhe për t'i thënë Shqipërisë, sepse Rama ik, Rama ik, Rama ik. Do të këndoj një çik ose të recitoj këtë të Pashko Vasës. O moj Shqipni e mjera Shqipni, kush ka qitë me kryn hi, ti ke pas ken një zonjë e randë, që burrat e dheut të thirrshin nanë. A do ta lëmë këtë Shqipni dhe këtë nanë, që të vuaj që i huaj ta shkeli me kamë? Jo, kurrë! Të gjithë do të çohemi në kamë dhe do ta shpëtojmë këtë Shqipëri. Ju faleminderit. Rama burg, Berisha burg. Rama burg, Berisha burg. Rama në burg! Kështu pa e filloj fjalimin tim. Dua t'ju përshëndes gjithëve këtu nga zemra dhe në radhë para ata që kanë marrë pjesë për 48 ditë këtu, duke sakrifikuar gjithçka për vendin e tyre. Shumë faleminderit. Unë vi nga diaspora e Kanadas. Kemi ardhur këtu bashkë me gruan, t'i bashkohemi protestës, sepse e ndjejmë detyrë patriotike në radhë parë, sepse na qan zemra për Shqipërinë, nuk mund të rrim të qetë kur e shohim Shqipërinë të vuaj kështu nga ky krimineli këtu mbrapa meje, nga ky ballosh që nuk i bëhet vanë për Shqipërinë, si shet copat e Shqipërisë, copat e tokave si e ka lënë baba vet. Tani doja të thoja që diaspora në Kanada është e gjitha me ju. Dhe dua të falenderoj këtu në radhë parë zotin Nador Bakalli, nuk e di a e njihni apo jo, i cili drejton diasporën në Kanada dhe është një patriot i vërtet. Në radhë të dytë, dua të bëj një falenderim për zotin Osman Stafa, të cilin e, e kam ndjekur, ai për mua është heroi, ai është djali i mrekullueshëm, djalë që ka vuajtur, djalë që e do Shqipërinë pa interes, djalë që nuk bën kompromis me vendin e tij, jo si ky mbrapa meje këtu, që se ka problem kompromisin, vetëm të rrinë karrike, edhe mos ta luaj bythën nga karrike për interesat e tij. Prandaj njerëz, këta bëjnë lojra me numrin e protestuesve. Unë e shoh këtu me sytë e mi tani. Nuk ka AI këtu që t'i mashtroj njerëzit se sa protestues ndodhen në shesh. Po sa e sa tjerë nuk mund të vinë dot këtu. Sa e sa tjerë janë me qindra mijëra që për arsye të ndryshme nuk mund të vinë sot këtu ose nesër, por një ditë do të vinë, ju garantoj. Prandaj ju falenderoj për qëndresën dhe fjala qëndresë duhet ta kemi të gjithë fiksuar këtu, sepse vetëm qëndresa do të bëjë të arrijmë qëllimin ton final, t'i shporrim këto mbetje 36 vjeçare të gjitha, si majtas, si djathtas dhe t'i hedhim nga i koshi plerave që e pami ditë televizor atje ke parlamenti. Prandaj, na silli më shumë kosha plerash se ka shumë mbeturina. Nuk më thoni kosha si një kosha. Shumë faleminderit gjithë. Kam shumë gjëra për të thënë, por janë thënë e stërthënë nga të gjithë. Vetëm do prekja një aspekt që e kam, si të thush, fiksimin tim për Akademinë e Shkencës tonë, që për mua është Akademia e Turpit, që drejtohet, e dini vetë nga kush drejtohet, nga ish komunisti, nga tip Xhevot, Xhevat Lloshra e Lloshrat e tjerë, që e përçmojnë gjuhën shqipe, gjuhën më të vjetër, që, që akoma flitet asaj dite, që është 8000 vjet e vjetër çuna. Kjo është e vërteta. Për këtë duhet dali ky të flasi për për çka i ka dhënë Shqipëria të gjithë botës, për gjuhën tonë të lashtë dhe për heroin tonë Skënderbeu. Por këtë e shqetësojnë gjëra tjera. Këtë e shqetësojnë si t'i bëj oligarkët, si t'i pasuroj ata dhe si të rri vetë në karrike. Ajo karrike ka për t'ia ngrënë kokën, këtë as e vej dyshim fare. Një ditë ai do iki me turp, edhe nuk do gjej vrimë ku të futet. Kjo është kjo është e sigurt djema. Edhe një ju falenderoj se nuk du të marr shumë kohë se ka shumë njerëz tjerë për të folur. Faleminderit ju përulem sepse jeni heroj të vërtet. Edhe ne do rrim këtu për një kohë pa përcaktuar, ju bashkojmë juve çdo ditë, sepse është detyrë e çdo patrioti. Atdheu nuk shitet, atdheu nuk bëhet kompromis kurrë, sepse të kap turpi për tërë jetën, edhe e ke të shkruar mu këtu në ballë. Faleminderit, shumë faleminderit gjithëve, faleminderit.